Dhe tingu në politik, ishte tema një leksioni të hapur me student të fakultetit të drejtsis dhe të rinj të forumit rinor të Partisë Demokratike. Në këtë takim të organizuar në salën e konferencave, tek Hotel Koloseu në Shkodër, merrnin pjesë disa nga deputetet opozitës dhe ekspertës e drejtës. Deputetja Izmira Ulqinaku tha se opozita shqiptare kërkon me çdo kusht zbatimin e një vetingu të thellë në politik, për të pastruar politikën nga krimi. Lidhja krim-politik, interesa kriminale, interesa politike, janë rreziku kryesor për demokracinë, stabilitetin dhe të ardhmen e vendit tonë. Prandaj, për t'i dhënë fund kësaj gjendjeje, opozita shqiptare, e në veçanti Partia Demokratike, kërkon zbatimin e një vetingu në politik. Ndërsa deputeti Oert Bylykbashi theksoi se kemi arritur në një situatë që zgjedhjet janë kriminalizuar plotësisht, jemi përpara një ullkryqi që nuk na çon drejt objektivave tona, që është ai integrimi drejt Bashkimit Evropian. Procesi politik, ku zgjedhjet janë një instrument shumë i rëndësishëm të procesit politik, nga një përpjekje për të arritur standardin maksimumin e vet, ka ardhur në një situatë ku është kriminalizuar tërësisht. Jemi përpara një udhkryqi ku njëra rrugë nuk na çon drejt objektivave që kemi ne, Bashkimin Evropian, integrimin dhe në çdo rast demokratizimin e vendit. Për ekspertin ligjor pranë Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, duhet pastrimi ekonomisë nga korrupsioni dhe oligarkia. Një lloj si ligji antimafia që vepron për krimin organizuar, edhe rregullat kundër korrupsionit dhe oligarkisë do të veprojmë për akte dhe kontrata publike në shkruara qoftë përpara hyrjes në fuqi të ligjit, qoftë pas hyrjes në fuqi të ligjit. Së pari do të jenë zyrtar publik që nga zyrtari më i ulët e deri tek zyrtari më i lartë që ka marrë pjesë në procedurën e dhënies me koncesion apo partneritet publik-privat, apo që kanë marrë pjesë në procedurën e prokurimit publik, pasuria e cilve do të kalojë në sit. Në Shqipëri, ka rënë institucioni i zgjedhjeve, u shpreh deputeti Ervin Saliani. Salla kaq të bukura dhe me kaq shumë energji shohim rrallë apo pak edhe më pak ku do ku shkojmë. Dhe në Shkodër është një kënaqësi e madhe edhe për këtë arsye që ka njerëz jo vetëm me shpirt të bukur, por edhe të bukur dhe të mbajtur fizikisht edhe tek studentët. Shumë njerëz me të drejtë mund të thonë ju si student pa diskutim, por edhe shumë njerëz që kanë mësuar disa parime në fakultete apo në jetën e tyre që vetingun politik për zgjedhjen politike bën vota e lirë. Thën këta pa diskutim që shumë prej të rinjve e din, shumë prej njerëzve që janë në mosh më të madhe e din akoma më mirë që në Shqipëri ka rënë institucioni zgjedhjeve. Nisma për vetingun në politik është një nga katër shtyllat e platformës së përbashkët të opozitës.